Njerëzit gabojnë, por e rëndësishme është që t'i kuptojnë gabime dhe të pendohen për to. Një pjesë e mire mëkatarve kanë ardhur sot për t'ju rrëfyer priftit. Ndiqeni. Jeta është e bukur, por ne po kalojmë kohë të vështirë afa. Por mos harroni bitemi se ditë më të mira do vinë. Sido që të ndodh, nga do që të shkoni, sa do të më katoni, e ja rëfe uni. Be! Si kalova o atë? Po, birë, mirë se erdhe. Për qa kera amrenë? Falë, falë. Tu jemi për të rëfyër, birim, tregoni më katin që keni bëhë. Këtë tre. Sa merë për se bepe, këtë të tysë. Se me që kënon, apo? A do flisë një mirë, apo ju të dzjerë me ceremoni për jashtë? Këtë tre. Shikohat, nuk është se kom nej më katë për tregu, ma shumë e kom si të bicim shjetësimi. Jam këtu për ty, birim. Tregoj zotit tënd, tregoj shqetësimet dhe do të të zgjidhe. Unë o atë jam policë. Top penestraf kurulla, ha, ha. Birim, kjo nuk është më katë. Jo, o atë, po them, jam policë edhe mjepet shumë e vonë gjoba. Busi, një robi nuk ja lepa ja zhet një gabim. Nuk ka problem, birë, nëse ti je brënda ligjit. Nëse ti je duke bërë punën tënde, kjo nuk quhet më kaja, fa. Po shikush o shqetësimin, po? I vetëmi njeri që më ka shpëtu pa i vojnë shqop, po? I vetëmi njeri je ti o atë. Ke 3 vjetë si vjen me motor këtu ke kisha, po si s'gjeta i herë nga bimë me të vojnë shqop, mërë. Po ma ke zjetën o atë. Po unë, ku do që të jemë birim, në këmbë apo në motor, ku do që shkoj, kam Jezusin për para dhe Zotin mbrapa, o birë. O, shishyrat, bravo. 30.000 lekë gjobat. Se? Ku shko ti me 3 veta në motor, edhe me Zotin edhe me Jezusin. Hajt, faleminderit atë. U dha mbarë, birë. Tjetëri! Atë! Mi se erdhe, bi. Rëfehe, hu. Atë kam një shqetësim shumë të madhë. Po? E mban mend atë kur të thoja që burri vuan nga një kollë e madhe e fort. E mbaj mend, bi. E mbaj mend shumë një. Edhe ti më thoi atë s'ka gjë, më e keqë se vdekja nuk ka. Êshtë e vërtet? Êshtë e vërtetuar bia ime, më keqë se vdekja nuk ka. Atë e mban mënd kur burri im vuante nga mëlqia, se kishte 20 vjetë. E mbaj mënd? Që pinte alkohol pa pushim. Po, bi, po, keni vuajtur shumë, por ju kam thënë, më keqë se vdekja nuk ka bia ime. Po, atë këshumë the. E mban mend atë kur burri im vuante shumë, se luante bigjozat. Po, e di. I harxhoj të gjitha lekët. E di, ju la në mes të rrugës bija ime. Po, a, dhe ti më thoje s'ka gjë. Më keq se vdekja nuk ka bija ime. Po, sepse çdo gjë rregullohet. Vdekja nuk rregullohet. Ajo është më e keqja bija ime. E po atë. Burri më la, vdiq. Vdiq. Po... E po mirë. Më e keqja pas ka kaluar. Ditë më të mira do vinë, do më të. E po të faleminderit atë. Asgjë, bija ime, shkon paqja. Oh, njerëzit kanë probleme, kanë mëkate. Tjetri ju lutem.
Përshëndetje atë. Mirë se erdhe, Bir. Mirë se gjeta. Më thuaj. Unë erdha për të thënë diçka vërtet madhe atë. Birim, nuk ka rëndësi është e madhe apo është e vogël. Thjesht ju na i thoni ne ja dërgojmë Perëndis, Zotit i falë mëkatet dhe kështu të hapen dyert e parajsës, Birim. Jo, për dyert s'ka nevojë se i hap vetën. Kam 10 vjet që punoj me dyert blinduara kasaforta, i hapen mbyll vet. Kush është mëkati juaj, Bir? Atëherë atë mbrëm, gjatë gjithë natës kam bërë dashuri me gruan, tetë rresht. Po. Me gruan tënde? Po. O Biri, po ky nuk është një mëkat. Ti me gruan tënde ke shkuar. Kjo është thjesht një detyrë. E di që s'është mëkat, thjesht po m'plas të shpirtit t'ia thojë dikujt që ke bërë dashuri me gruan? Jo që kam bërë dashuri me gruan, mo, që kam shkuar 8 herë rresht. E di çfarë do të thon? Shkosh 8 herë më në një natë rresht. Jo, se ke parasysh? Fal. Faleminderit. Shko në paqe, Bir. Faleminderit. Birim. Ja, bitemi, më katoni sa më pak. Bëni detyrat sa më shumë. Dhe në këto kohë të vështira, shijojni jetën në maksimum. Natën e mirë, bitemi.